Krishti Ungjall, kjo është mënyra që të krishterët ortodoks vazhdojnë të përshëndesin njëri tjetrin dhe përgjigje është, vërtet Ungjall. Këtë të dielë të tretë pas Pashkës, u kujtua mrekullia shërimit të një paralizuari nga Zoti Krisht. Kjo e dielë u tha në meshen organizuar, ofron shpresë. Në qendër kemi ngjallin i Zotit Jezu Krisht, e cila shoqërohet me mrekulli nga vetaj, por dhe nga apostujt e tij, të cilët janë garancia e vazhdimit për shpëtimin e qenjes njerëzore. Këtë të dielë ngjallja e Krishtit takohet me sëmundjen dhe vujtjen e njeriu. Ungjilli i sotëm flet për një person që kishte 38 vjet i paralizuar, por më keq që ishte se nuk gjente një person për të ndihmuar. Për 38 vjet priste, shpresonte dhe kërkonte shpëtimin. Takimi me Krishtin i dha mundësi shërohet, por dhe të gjejë një mik dhe të provojë gëzim në jetën e tij. Më parë vuante nga vetmia thellë për 38 vite, ndërsa tani gjeti mikun e tij të përjetshëm. Zoti Jezu Krisht nuk i mban për vetë dhuratat, fuqinë dhe mundësinë për mrekulli dhe shoqëri, por i transmeton ato tek ata që besojnë tek ai. Kisha ortodokse paraqet dhe dëshmon se gjithë zbulesa e Perëndis është një dhe pa ndërprerje u thënë mesh, dhe si e tillë, ajo është unifikuese e historisë njerëzore. Zbulimi dhe autoriteti i Zotit nuk mund të kufizohet nga nevojat, pengesat apo egoizmat e botës. Zbulesa e Perëndis që në qendër ka ngjallin e Krishtit është zbulesë jo thjesht për të ofruar njohuri, as për të kapërcyer qenia njerëzore në momentet e vështira, por për të thirrur njerëzit në shpëtimin real dhe të vërtetë.